Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelët me titullin Pronat, si do ndahet fondi 500 milion dollar për 26.000 vendime. Agjencia Pronave sqaron ndarjen e fondit 500 milion dollar në 10 vite për kompensimin e pronarve, kur do mbyllet afati i vlerësimit. Opozita u bashkohet artistëve, Dela Maneti, Agim Qiriaqit, shembje e teatrit, afere ndyrë. Robert Ndrenika, toka e teatrit është Jeruzalemi ynë. Berisha denonson djalin e Meksit dhe Olsi Ramën, deputeti Partisë Demokratike, po me Bodën dhe Krujën, pse nuk meremi? Zbardhe debati me dyrë të mbyllura në grupin e Partisë Demokratike, Murizi, emrat e tanëve që fitojnë tendera. Hetimi, biznesmeni në prokurori për 863.000 eurot. Partia Demokratike, Tahirit nuk i duhet mandati. Një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Pokeri Rama Tahiri, kush ju dorzua blofit të radhës. Kushtetusja vetëm me tre antar, gjyqtari Hoxha drejt shkarkimit, Rama, i lutën Zotit që të mos i thrasin. Parlamenti miratohet ligji i ri të përndjekurit që përfitojnë pension. Në brendësitë gazetës Panorama është suplementi Shëndet. Nga ky suplement veçohet titulli Flet mjekja reumatologe, shkaqet për spondiliartrozën si trajtohet. Këto janë titujt që vijnë në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, dosja Habilej, prokuroria, 18 vjet burg Erson Zhukës. Pretenca në gjykatën e Katanjës për shqiptarin që zbuloi bandën. Kërkohet dhe dënimi me 12 vjet e qelirie për Ermir Bajën. Mafia, luftë dhe gjak. Mediat e vendit fqinj janë antar të Koza Nostras. Negociatat me Bashkimin Evropian, deputeti holandez, qeveria jon është ekstremisht hezituese. Ministri jashtëm polak në Tiranë, takimet me Metën dhe Bushatin. Holanda nis një grup faktmbledhës para marrjes së vendimit për Shqipërinë. Vettingu, Komisioni Pavarur i Kualifikimit, Fatmir Hoxha nuk justifikon pasurinë. Nga borxhet te kredia, si ndryshoi pasuria e tij. Këshilli i Lartë i Drejtësisë do shqyrtoi kërkesë për shkarkimin e 4 gjyqtarëve. Rikthehet në detyrë Shpresa Beçaj. Nga Julian Zyla botohet opinioni ditës me titull Llogaridhënia publike, si Rama po e nxjerr në pension opozitën. Nga Fatos Çoçoli, për 3.6 miliard euro të shqiptarëve. Aluizni, lista me 205 persona që kanë gati lejet e legalizimit në qarkun e Shkodrës, procedurat për tapin. Kontratë e njëanshme, hynë në fuqi lista e re e barnëve të rimbursushme, farmacistët kundra. Konkursin ndërkombëtar, shkolla Turgut Ozal në Olimpiadën Genius në New York. Nëntë plagët e teatrit, Ndrenika, është toka jonë, pse mbështeta projektin e Velijit dhe çfarë më premtoi. Një dosje nga Spartak Topollaj sjell titullin Jeta ndryshe diktatorit Tito, antishqiptari të sofistikuar. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, gruri i kafshëve, buk për shqiptarët. Pas analizave laboratorike, Fix Fare publikon skandalin me importin nga Kosova, Serbia, Rusia, Bullgaria të 37.000 tonëve grur që kthehet në miell për qytetarët shqiptar. Cilësia e dobët, myku dhe përzierja me kimikate të rrezikshme shkak për sëmundjet e gjakut dhe tumoret. Rritet taksa vjetore për automjetet. Ministria e Financave miraton tabelën për llogaritjen e taksës vjetore të mjeteve të përdorura. Sa paguhet për çdo makinë, si do veprohet me autoveturët e luksit dhe e vlera. Vettingu të filloj nga politikanët. Hetimet për pastërtinë e figurës të nisin nga pasuria e shtetarëve, deputetëve, ministrave të korruptuar për të pandëshkuar. Flasin Shehi, Hazizaj, Bogdani dhe Ndoka. Ministri i jashtëm polak në Tiranë, Meta. Polonia mbështetëse e Shqipërisë për në Bashkimin Evropian. Linja ajrore direkte Tiranë-Varshavë. Misioni faktmbledhës, Holanda. Pse jemi skeptik për hapjen e negociatave të Shqipërisë? Kritika dhe shqetësimet për krimin. Zbulimi financave, rritet tatimi mbi të ardhurat, shtohen personat që përfshihen në fashën 23%. Ja kush preket, kontabilistët kundër.
Një opinion nga Agron Fico mban titullin Nderimi Amerikan për të bukurën gjuhë shqipe. Ka Pascal Milo, 5 maj dhe konflikti i së shkuarës. Debati për shembjen e godinës, fjalimi Robert Drenikës, teatri Jeruzalemi artistëve, kryqëzata duan të mbysin. Artan Fuga, nuk e kuptoj pse prishet. Pse prishet teatri, çfarë u premtua në fushatën zgjedhore për kullat në Tiranë. Politika e ditës, dhurata çupi, qeveria po blokon zgjedhjet e lira. Veliej, Chelsea i Tiranës për Nezhmije Pagarushën. Partia Demokratike, vendi Semir Tahirit është në burgun 313. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi, stenoza spinale dhe si të kuroni dhimbjet e shpinës. Si duhet të veproni kur keni rënje të tensionit? Sakip Sami, gjimnazistët e Laçit që sfiduan diktaturën. Enver Cakaj, ç'bëhet andej nga Zaloshnja. Shuteriqi, Migjeni dhe Poçari, brezi artë që bëri luftën. Ishte një radiostacion i përjetshëm i Lirisë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, teatri nuk shembet. Opozita i bashkohet kauzës së artistëve kundër shkatrimit të godinës së teatrit kombëtar. Vendimi, t'ia thyjmë hundët arrogancës së qeverisë. Burime nga Ministri e Kulturës tregojnë se plani për prishjen e teatrit do zbatohet natën, pas një lajmërim, ku fadromat do rëzojnë gjithçka. Rama në Lezhë, drejtorët që nuk u përgjigjen qytetarve do largohen. Presidenti Meta, admirim dhe mirënjohje për artisten e madhe të kombit Nezhmije Pagarusha. Editoriali i sotëm mban titullin Pse populli opozitar nuk shkon në takimet e Ramës me popullin. Fjala popullit është vendosur në thonjza. Akuzat, Kokdhima shan më shumë Blushin se sa Ramën. Integrimi, deputetët holandez vizit në Tiranë, nuk jeni gati për negociatat. Intervista, Petrit Vasili, kryeministri groposi integrimin për Tahirin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Shekulli, Komisioni Pavarur i Kualifikimit, 8 problemet me deklarimin e pasurisë së gjyqtarit Fatmir Hoxha. Gjyqtari gjykatës kushtetuese nuk justifikon pasuritë. Avokati, parat u mblodhën me lekët e hedhura në dasëm dhe nga shitja e mobiljeve. Mbledhja, Këshilli i Lartë i Drejtësisë rikthen në detyrë 2 gjyqtarët dhe nuk shkarkon 3 të tjerë. Koço Kokdhima, Shqipëria ka vetëm një aleat strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne duam që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të na ndihmojnë të çlirojmë zgjedhjet. Duam bashkëpunim politik, ekonomik dhe ushtarak me Amerikën. Ekstradimi, sot vjen Izet Axhia, i akuzuari për vrasjen e Hajdarit. Itali, Prokuroria e Katanias kërkon 12 vjet burg për shqiptarin e parë të grupit Habilej. Kufoma në Derven, edhe një javë që të identifikohet. Familjarët e Xhafer Osmanit të mbritur nga Mitrovica nuk e njohin Kufomën. Policia nuk ka mundur të siguroj asnjë provë konkrete. Legalizimi, Aluizni, 205 qytetarët që kanë gati lejet për banesat në Shkodër. Intervista, Thorsten Frey, largimi i Tahirit nga kuvendi një hapi mirë. Deputeti Gjermani, CDU-CSU-s, fletë për gazetën Shekulli. Gjyqësori tani mund të trajtoj si çdo qytetar tjetër për para ligjit. Protesta, beteja për teatrin kombëtar, artistët drejt grevës e uris, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, hetimi Tahirit. Prokuroria rimer në pyetje ores sotën e 800.000 eurove. Në Katania ngushtohet rrethi, burg për 2 miqtë të Abilejve, ndërsa krimet e rënda i rikthehen ores sotës. Hetimi në një dosje të përbashkët me ish-ministrin Tahiri dhe grupin e Abilejve. Javën e kaluar krimet e rënda morën në pyetje dhe ish truprojën e Tahirit Elvis Rexhën. Sipas prokurorëve, nëse dalin prova të reja ndaj ish-ministrit, tashmë pa imunitet, mund të kërkohet masë arrestit ndaj tij në gjykatë. Hapja e negociatave, qeveria holandeze ekstremisht hezituese për Shqipërinë. Një grup holandez janë takuar me kryeministin Edi Rama, me kreun e Partisë Demokratike Luzim Basha dhe me përfaqësues të shoqërisë civile. Ata thanë se Shqipëria nuk është gati, pasi problemi është ende mos ndëshkimi i zyrtarve. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu, njëra dorë lan tjetrën, të dyja lajm krimin.
Editoriali i ditës është shkruar nga Ervis Siliaze, mban titullin Ambasadori lulë në portokalli, shfaqje e pa precedent, e qartë dhe e vendosur. Nga Ndriçim Kulla, komenti, nëse Basha do sjell për elektoratin një ofertë bindëse, ai do të jetë fitues. Nga Florian Çollhaj, Selami dhe antibashistët duhet të mbështesin liderin e partisë. Skema, dy norvegjes tentuan pastrimin e 600.000 eurove në Shqipëri. Vetingu, Kosto e Banesës i rezikon karjerën gjyqtarit të kushtetuses. Hetimet, misteri vrasjes së Kosovarit në Fushkruj, pistat që ngre policia. Deputetët në skenë, Ndrenika, toka e teatrit me shenjta, duan të shesin 10.000 euro metrin katror. Në brësit gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Ekonomi. Reforma dhe integrimi, mirëqeverisja si një parakusht për zhvillimin ekonomik e social të vendit, shkruan Shkëndije Demalijej Ukaj. Tatimet, këshillimi fiskal, nevoja për profesionist dhe perfekcionist, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Dita, qelet me titullin Kush do dru? Është një analizë, janë dy analiza dhe një letër për dhunën e pa precedent ndaj veteranëve të luftës. Dy analiza dhe letra botohen në Nokelën Forum. Kolegjumi i ditës, apel ndaj kryeministrit, por edhe ndaj kryetarit të opozitës, për fashistët që dhunuan veteranët që ponderonin dëshmorët. Një histori e panjohur me Sarben Broci dhe Pjetër Arnorit dhe revanshistët demokrat. Kush i fryn ndarjes së popullit dhe të rinj që kanë mbetur pengi së shkuarës? Shkruajnë Arben Duka, Bedri Islami dhe Xhevdet Sheu. Turqia vendos sot për fatin e Izet Axhis, ekstradimi. Para ditën e sotme, ish bodyguardi Sali Berishës do dalë para gjykatës së Ankaras për të njohur me procedurat e ekstradimit. Nga Valbona Zeneli botohet intervista negociatat pa vetëkënaqësi drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Deklarimi, mbaron afati vetingut të policëve, hapat që do të ndiqen. Tjetër mundësi për maturantët e vjetër që nuk aplikuan në kohë, datat e plotësimit të formularit A1Z. Shkresa e miratuar dje, këta kandidat mund të regjistrohen online në datat 1 dhe 4 qershor. Nga Nuri Plaku botohet artikulli Jorgo Kondakciu dhe historia gjelbër e qytetit të Fierit. Nga Fatmir Hoxha, kosto e apartamentit rezikon gjyqtarin e kushtetuses Fatmir Hoxha, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Meta u shpall luftë ndërkombëtarve. Këshilli i lartë i drejtësisë refuzon sërish shkarkimin e gjyqtarve të akuzuar për afera. Bën çokat e fundit para ngritjes së këshillit të lartë gjyqësor. Bleu shtëpi me paratë që mblodhi nga Dasma. Komisioni Vetingu gjen me shkelje Fatmir Hoxhën. Ja dyshimet në gjyqtarit të kushtetuses. Vrasja Zemajdarit gati të rindez politikën. Izet Axhia nis procedurat e ekstradimit. Ish truproja e Berishës del sot para gjykatës turke. Ndryshojnë taksat e qarkullimit, ja sa do të paguajnë makinat për çdo vit përdorimi, në fuqi dhe taksa e re për makinat luksoze. Kryeministri i pakënaqur me turin e llogaridhënies. Paralajmëron ministrat dhe deputetët, drejtorët që kanë dështuar do shkarkohen live. Thellohen përplasjet në opozitë, Basha kundër kryemadhit për bojkotin e komisioneve. Baza e Partisë Demokratike irritohet me zgjedhjet e reja në parti. Vetingu në polici, skadon afati për dorëzimin e formularëve të vetë deklarimit, dorëhiqen nga detyra rreth 300 efektiv. Kuvendi miraton ligjin. Pension minatori për të përndjekurit politik që punua në nëntok, ja kriteret e përfitimit. Edi Rama, nacionalizmi dhe përçarjet politike në Shqipëri po nxiten nga jashtë, ka dëshmi për lidhjet e Partisë Demokratike me rusët. Një koment nga Roland Shuperka mban titullin Profesionistët e shëndetit dhe duhan pirësit. Nga Fatos Qaqoli, Donat Lull dhe duar kryqësia jonë. Nga Bardyl Beko, kur burat e mdhenjë bëjnë kaos politike jetën e 6-vjeçarve. Dokumentet e CIA-s, ja si nisë përplasjet mes Enver Hoxhës dhe Titos, pas ekzekutimit Koçi Xhoxhës fshihej Moska, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Paralajmërimi i Ramës, veting jo vetëm për gjyqtarët dhe prokurorët, por dhe për politikanët. Nga Merobaze botohet artikulli Lista që në përsërit ambasadori Lu dhe rasti Kokdhima.
nga Andi Bushati, spektakli ndjella keq me kokat e prera nga Vetingu. Nga Artur Ajazi, Basha kërkon largimin e Ramës, demokratët largimin e Bashës. Nga Bernard Gueta, The Donald e kalon botën pa frym. Armiku i Berishës ekstradohet sot në Tiran, ja dosjet e nxehta që do hapen. Emrat e Partisë Socialiste për zgjedhjet, kryebashkiaket e sigurt që do rikandidohen, ata që mund të ikin dhe të rinj që vinë në 2019. Skandal me bukën në Shqipëri, prodhohet me grur për kafshët, cilësia e miellit në Shqipëri më e ulta në Europë. Apartamenti në Tiranë rrezikon karrierën antarit të gjykatës kushtetuese. Çfarë shkruan te Nakospiru për vrasjen e Qemal Stafës? Antena brenda familjes, Sandri bën lëmsh takimin e Ramës në Lezhë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, deputet hollandez në Tiranë, Shqipëria nuk është gati për negociatat. Gjatë vizitës në vendin tonë, grupi deputetëve hollandez deklaroi se Shqipëria nuk është gati, pasi problemi është mos ndëshkimi zyrtarve. Shqiptarët janë problematik në Holland, kanë thënë ata, duke shtuar se janë duke mbledhur informacion dhe nuk ka vendim përfundimtar të Hollandës. Lista e barnave të rimbursueshme, Tritan Sheu, Rama po dëmton rond shëndetin e qytetarëve. Gati i projekt ligji që ndalon simbolet komuniste dhe portretet e Enver Hoxhës. Meta me Kaputovic, mbështetja e Polonisë për antarësimin e Shqipërisë e mirëpritur. Gati i projekt ligji që ndalon simbolet komuniste dhe portretet e Enver Hoxhës. Nga Kastrion Dervishi botohet dosja 28.000 dëshmor, një shifër e sajuar. Forum, në këtë rubrik nga Mehmet Elezi vjen artikulli në gjuhën tonë të bukur Shqip, shakja e bulevardit. Nga Xhemal Gjunkshi, a ka sovranitet në këtë shtet? Autostrada detare e drogës dhe koridoret ajrore komandohen nga krimi organizuar, janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, vendimi, asistenca sociale, 11 milion dolar shtesë për aftësinë e kufizuar dhe për ndihmën ekonomike. Formula e re për llogaritse për ndihmën ekonomike. Lista e Institutit Sigurimeve Shoqërore, pensionet e invaliditetit, verifikohen kushtet e përfitimit. Ndryshon ligji, statusi i dëshmorit të atdheut, kategoritë e reja që përfitojnë. Miratohet projekt ligji në kuvend, pensionet për ish të përndjekurit minator, dokumentat që kërkohen. Pronat shtetërore, ngrihet komisioni posaçëm i shqyrtimit dhe transparencës. Pagese papunësisë, sa muaj e përfitoni në bazë të kontributeve të derdhura. Matura shtetërore 2018, datat kur të zhvillohen provimet, del udhëzimi i plot. Deputetët hollandezë, Shqipëria nuk është gati për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian në fund të qershorit. Intervista Rama, nuk flas ndërkombëtarisht për opozitën. Vetingu, 95% e policëve dorëzojnë formularët, 500 oficerë paraqesin dorëheqjen. Një opinion nga Zef Bushati mban titullin Kushti për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Nga Leonora Laçi, në pritje të një Nurembergu shqiptar. Nga Behar Gjoka, ta ruajmë Shqipen nga vetë shqiptarët. Klubi Ballkanit, nga Vullnet Matov, vjen artikulli Shën Leksi që qeshte. Nga Kastriot Kotoni, Gazeta Bashkimi e vitit 1945, zbulohet se çfarë shkruan te Nakospiru për vrasjen e Qemal Stafës. Një vëmendje në faqen e parë, Gazeta Ballkani kushton dhe premierës së dramës time, Këngë dashurie me korba, në artikullin me titull Drama e Bashkimozhës, Këngë dashurie me korba, premierë në 11 maj në Teatrin Kombëtar Eksperimental në Tiranë. Drama do të shfaqet të premten, të shtunën dhe të dielën në orën 20. Këshilla mjekësore, si eliminohet diabeti me uthull molle, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, hezitues janë edhe Gjermania dhe Franca. Misioni faktmbledhës në Tiranë, Holanda, ne jemi ekstremisht hezitues për hapjen e negociatave. Pieter Omtzigt, qeveria jonë është më hezituese se vendet e tjera në Bashkimin Evropian, por nuk është vetëm në këtë situatë. Nëse shohim Francën dhe Gjermaninë, do të shihni hezitim për të hapur negociatat. Takimi në Teatrin Kombëtar, Robert Ndrenika, teatri është Jeruzalemi ynë, por kryqëzatat duan të mbysin. Sherr në kuvend, projekt ligji për trashëgiminë kulturore, opozita Kumbaros, po pastroni para.
85 vjetori artistes, presidenti Meta takon Nexhmije Pagarushën, gëzuar ditëlindjen artiste e papërsëritshme. Llogaridhënia, kryeministri vazhdon shohun, Petrit Vasili, ndryshke rilinda se ka përdhosur shtetin. Flet Koço Kokdhima, ish deputeti Partisë Socialiste zbulon pra paskenat, sulmi ndaj Metës në 2015 u bën nga Rama. Antari kushtetuses, Fatmir Hoxha, nuk justifikon shtëpin 140.000 euro. Reagimi avokatit. Tatimet, rregullat e reja, jo më shumë se 50.000 lek pagesa me para në dorë. Ngjarja në Fushkruj, vrasja dhe djegja e 57-vjeçarit, ndalohet i dyshuari i dytë, skandali me eshtrat. Bigët e parave, bankat, pasanikët më të mëdhenj, zotrojnë 200 milion euro pasuri të patundshme. Përmbyset traileri në rrugën e Kombit, vdes shoferi, aksidentojnë të moshuarit në Elbasan, në rrugët e vendit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, Llogaridhënia, Petrit Vasili, këti kryeministri të paafti ka vdekur qeverisja dhe bën si kur mbledh ankesa. Kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kryeministri i degraduar në një portal dhe me vizion sa një ankesë, ky është halli një Shqipërie pa qeverisje. Deputetja Lëvizjes Socialiste për Integrim përballë ministres së Kulturës, Kejdi Memetaj, nuk do të lejojmë shkatrimin e trashëgimisë sonë kulturore me koncensione dhe partneritet publik-privat. Artistët të vendosur për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Ndrenika, është Jeruzalemi ynë. Luan Rama, teatri kombëtar, gjurë me biografisë historike, qytetare dhe kulturore të Tiranës. Vizitat faktmbledhëse në Tiranë, 8 deputetët hollandezë, Shqipëria nuk është gati për hapjen e negociatave, luftë krimit dhe korrupsionit. Shoqata Gjermane, Diha, klima e biznesit në Shqipëri, investitorët Gjerman, bara e taksave është shtuar. Analiza ekspertve, taksa progresive mbi të ardhurat nuk kanë ndihmuar më të varfrit, 30% me pagë minimale. Presidenti Meta priti në një takim mbretëreshën e këngës shqiptare Nexhmije Pagarushën me rastin e 85 vjetorit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, pra paskenat me muzakën, Tirana rezikon superiore. Disiplina pritet të heqë 3 pikë dhe të lërë 2 javë kohë për 107 milion lekë. Pas gafës me Europën një vit më parë, Bardheblut të ftohur me Federatën Shqiptare të Futbollit. Skënderbeu, zbardhet plani për të luajtur në Champions. UEFA do t'i kërkoj kasit që gjyqi të zhvillohet me procedurat të përshpejtuara, ndërsa korçarët do t'luajnë me afatet. Kaos me flamurtarin, japse Federata Shqiptare e Futbollit shtyu vendimin. Disiplina dyshohet se e mori vendimin që dje, por pasiguria për video në shtyu në angthin vlonjat. Komtarja, Panucci shton stafin, një filestar mëson dorën të ne. Një opinion nga Gëzim Sinematin ban titullin Alibia Perfekte, dhuna në Vlorë, kozmetik për skenarin e kompromiseve. Speciale nga Uvil Zajmi, portier nga Halli, kur Mema, Tomori dhe Koroveshi bënin mrekulli me Doreza. Nesër finalja, Kupa, Ancelotti leksion Gattuzos të mund Juven. Tronditet Gjermania, dëmtohet Ozil, rezikon shumë botrorin. Post El Clasico, skandal në Spanjë, Reali akuza Messit pas ndeshjes, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522-302-53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do të thojë regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.